shtimi i rasteve me koronavirus dhe kërkesës së qytetarëve për të realizuar testimin për identifikimin e virusit COVID-19 bën që e drejta për të kryer këto analiza të jepi edhe laboratorëve privat të certifikuar nga SHP. Euronews Albania pyeti në laboratorët privat dhe mësoi se çmimi i testit PCR që konfirmon nëse një person e mbart apo jo virusin është në Shqipëri rreth 120.000 lekë të vjetra, ndërsa testi serologjik që tregon nëse personi ka kaluar sëmundjen dhe ka zhvilluar apo jo antitrupa është 40.000 lekë të vjetra. Pensionim është më pak se kaq, pse duhet marr një muaj pension të marr një tampon? Në rast njerëzore, është njerëzore. Nga nevoja mund të shkojë, po nuk është e drejtë. Nuk është e përshtatshme të bëhet aq shtrenjtë. Sidomos për neve që jemi pensionista edhe rrogat vogla. Po do ta bëja nga halli. Nga halli. Shtrenjtë është. Jo të gjithë qytetarët do të ishin të gatshëm për të realizuar testin në rast nevoje. Do shkonim nga e keqja, do merrshim lek borxh dhe do ta bënim. Por i shtrenjtash. Mundësisht ishte falë për ne popullin shqiptar, se jemi shumë varfër. Jo, nuk do shkoj dhe asë në spital nuk do shkoj, duhet vdes në shtëpi. Se çdo gjë është bërë biznes, çdo gjë biznes. Kështu që nuk besoj, tek asnjëri. Eksperti i shëndetit publik, Erion Dasho, tha për Euronews Albania se faturën e këti shërbimit tek laboratorët privat do të duhet ambulonte shteti dhe të ofrohej falas për qytetarët. Në rast të parë me ligjin e sëmundjeve infektive, shteti detyrohet që shërbimet për qytetarin dhe për pacientin t'i ofroj falas. Në këtë rast, opcioni më i mirë do të ishte dhe t'a ofronte privati testin, por duhet t'a paguante shteti. Ky është opcioni që duhet të ishte zbatuar. Në qoftë se ky opcion nuk zbatohet, atëherë shteti ka disa detyrime të tjera. Detyrimin të paktën të vendosë çmimin tavan. Dëgjojmë se çmimet nga të cilat ofrohet testi në sektorin privat në Shqipëri janë disa fish më të larta se çmimet me të cilat ky test ofrohet në vende të tjera. Edhe ligji për parandalimin dhe luftimin e infeksioneve dhe sëmundjeve infektive, në 4.q, thotë shprehimisht se parandalimi dhe luftimi i sëmundjeve infektive me karakter epidemik, sipas listës përkatëse të përgatitur nga Shërbimi Kombëtar i Inteligjencës Epidemike, të miratuar me urdhër nga Ministri Përgjegjës për Shëndetësinë, ofrohet falas për çdo person.